sabe na Kosovo Gaming TV. Unë jam Jusufi, kjo grafi. Sot jenë ato e luj Sleeping Dogs. Sot jenë ato e luj Sleeping Dogs. Cilën pjesë, Jusuf? Ditën. Bravo, Jusuf, qake. Kueni shok, mirë se erdhët në Kosovo Gaming. Jusufi, sot kena luj të luj Sleeping Dogs. Jusufin e kena këtu. Sot do e shtune, Jusufi ka ardhë të une, kena me fletë sonë të bashkë, ka ardhë me bujtë se ka pushim, javën e kalim s'ka ardhë, kena jam shushu plata ting, kada Jusuf, kena me kryu misionin. Unë s'ta mshova, ti ma mshove. Pa e të lëti mu. Ja, s'po ta mshoj. Ode? Kure kryna videon, të rej ma shumë, se tash. Oke, okay, hajde tash pianisin. Ha. Ku me ditë shka pithot ky... Alright. Oke, okay, shok. Na ka dhënë deliver the money to Golden Koi, i paske marë paret, për shkojnë api aqem të që kjo ven i Golden Koi, për dhëtë. Dhe më thënë, Golden është ari, dukat, që me thënë së të di, në su vëtën pak që shtu t'il, okej, okay, ishalo o kamera mirë, po, oh, shumë gjitë. Që qëra? Ta se pon gjitë. Se prototype dyshin. Ha, prototype dyshin. Prototype, qërë, qërë, edhe katërtek. Përda 4 minutë. Shka të bëmë? Nuk cënë këj, nuk cënë është. Qështë këse? Ha, ku mërë e tash, hajde Jusuf, qërë shak të i bokët. Tu! Këj përda me mu, isku mi më shu. Vëtëm ku mi a këthu që shtu bokët. Mësë me mlion këta me asi. Ta thej dorë në vëdallë, tang. Ti përdush me më shu mua. Ku? Ta thej komën ta thej. Aja thejsh komën të Jusuf? O, që arë stili ka do? Hajde da të më shoma. Zgudzojnë me mamë shumë të ati shka i bëj. Daja ta myti një? Daja ta myti? Prit ta shtit e post aty. Ku folë telefon. Ku? Te e bje ta myti? Hajde, su. O. Qa ashtu, su. Po. Shë shken? Ti e gjiki qeni, a e gjiki qeni? A si, më faj, ti e bruslija. O, ka në tre. Qashtu? E, gjuj. Ka dolli, lema tash mu se jam plot veta. Ue, mi ta dhe njërë. Ku? Po që e 3 veta ati kom lan. Jusuf i kam i kretë vetëm 3 veta i kalon. Kretë i kam i vetëm 3 veta mi kalon. O, lema. Ka dolli, o. O, prit. Qashtu? Ue, i këm di mu. Ja, kum hap komën. O. Ti mua. Ka dalë Jusuf. Oh. Ha. Oh, ja theva dorën. Ula ja theva. Ti ja theva? A ty s'po shkon Jusufi që ja ka thy. Kuku. Pri bë o. Bjerë ta më shi qarë. Ha, qëto njo ka me. Bravo, edhe njerë, edhe shkoj. Hada, hada. Oh, ti mua. Oh, pa. Oh. A o gjina? Jasë. Sa gjina? Ava da shte, ty t'ja qoj porët. Mo kjo gjina o kjo. Gjina o shtaj. Qe pi porët qo këtu në maket, koka maket Golden Koi. Po foli tash, use this for Susan. Për Suzani shok, ha, u kry. Power complete, misioni shok u kry. Enter to return to the game. Po këthejem në loj me enter. Ma mërmenja, se ju ka përqenë. Jo mërë fakt menja, momi. me 5 minuta video ma mërmenja. A, kena me nalë të shtu. Kena me njoftu Winstonin, a që shepa atemi. Are you shitting me? Ja, bëtë du. Shok, për asim filmin. A mujna po, skip. Po mujna mja një skip. Pas ka tatuaja. Tatuaja. Ka duhet në shku? Qyqa bëllet. Far gruje bëllet, që këtu pojnë buk. Kishë mëngër. Pojnë maca aty. Kishë mëngër edhe na. E kishë mëngër edhe ti ja? Po. Maca? Po, qyra. Shënë të bëmën. Aaa, vëzhe kines qëfar feste kanë. Kines t'jom budol, kërë. Prit. Ta dali. Me këthër që neve që a këthër. Dhe njerë përshke me kry misionin. A këthër se pa t'ishka. T'pim t'ishka, se s'kene energi. Jepja faret, ama sokin. Red Bull o kjo shok. Që e ku po pi Red Bull. A ne puqem pak. Ne puqem pak. Mës pët met fit në puqja. Ik nje, qo ma një rrugën se pjo thej, da. Që e shok po vi tu.
Haide. Ah, mine gin pe Luca. Ok. Comfort mine. Cili koga qpimi? Ah, 20 metra. 20? Po tëtë 20 metra me shku. Ah, që kuj koga. Ta është fardaja ka me kris këtu shok. Ku, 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 ku. Una kam janë. Gojen gjak kira mi jamush. Una jam që. O, i ki, ki, ki. O. Qe e smajnë? Apo mdo vëta e ku më kry unë e shtë misioni? Do se ki. O. O. Shpejt, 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 pyr, pyr, pyr. U prish. Mdo vëtë se e ku më kry qëtë misioni dhe? Hajde, majnë, hajde. Ku po ikish, ku? Ku po ikish? Hajde te baci, hajde. Hajde pak me puqin. Hajde pak ta bëjnë gjuk, një gjuk. Ku po ikë bërë që gjy? Ha. O, s'ki ku mi ikish, bre. Ku? S'ki ku mi ikish, bre. Fol diçka, Jusuf? Qa me folë? Po fol diçka, i koncentru në lojë edhe ti edhe une. Fol diçka, shope. Ha! Kuku! Ik mërë se po jo fenda e. Ku po ikbe, ku po ikbe që kybe. Hajde, hajde, edhe te baci, hajde. Qa stilo të bua. Ma kam qelë djerën. Ku! Po be, ku kry këto une. O, këta! A ti rej? Ka dalje. A ti rej me bocin? Me bocin su një rejshti se janë plot veta. Nasht! Jo nasht, po su një rejshti, su që far boksa për ty. Kja shti që... Prit dhe e prit! Prit një Elisov, qe ku marrë që do për qitash. Që ku ndohet me asin, opa! Me F! Me F? Jo më në fatë për e. Me V? Ja thaj komën që dina. Gjë, dhe e qëtë. Ku? Gjë. Pum. O dhe e leva që ato vëta misë. Ka dalje. O limi. Prit njerë njoni kur të metë i fundit ty ta lo. Qere dhe qëtoj mi dhe hajt tash ti këto. Mytë e shpek. Prit F. F. Qite dhe kanta bordogit? Dhe kanta bordogit. O prit. Qoje, qoje. Kape. Qite aty. O prit dhe që shoko me asit. Kape F. Afroja aty. Qe? Na, levam. Levam, levam. O, nasht! E qysh? Prit. Qe? Op! E që, me shka! E më shela! E me shka, pibos! E, po, me shka! Me shka, me shka! Shok, unë e mdo këtë qëtoj e pas nga kry, zdija zve qëko u bo kështu. Po, be, po më kry unë e këto. Pse më ka që të mu këtu prapë së të di? Njime këto e këm pas mytë unë. Nëjse që kjo bje dyher me qyrë, okej. Po më bje keq, po me Jusufi në është njëher, apo Jusuf? Po më brojnë. Në përpara njëher për qyri. Po unë e këmë qyrë, mërë. E ki qyra? Po. E, po ta është, s'po di. Zdi pse nga ka qitë që shtu hizdi. Hajde, hajde, qaje. Kuku. Qyre shok, 10 veta me një a shkon, nuk shkon. A 10 me një nuk shkon shok. Do të me mytu në qëto me thikë që. Ha. Da, qëto me zonë. A! Kuku, kuku. Kapja be thikën pi dorës, kapja. Soj i fort, kuka be. Ja be soj i fort, me njëre mytë. O, vëtëm që me thikë. O, kë soj i fort. Pa, po unë, ky po i joni. Kapja be qatë thikëve pi dorës. O, që shme ja kapë. Së po mujna, s'kene edhe energji shumë. Qërë e be? Qa ashtu? Feja gjyksin! Feja brind! Feja brind! S'kom energji shumë, ku ku! Ka me myt, ja ku me dek. Me dek. Vëtëm edhe një boks shok me hongër une edhe des. Qa ashtu, vëtëm tash mingi këto. Qa ashtu, hajde, hajde mshoj, mshoj mosunal, mosunal. Musunal, që s'kom energji shumë. Kuku, deka! A thash, vetëm pak me mamshu edhe jetës mëne. Që e shok qëfar treni jëmë t'u i bok, qyre vetëm qyre një qëfar treni. Kuku, kuku, ky me thik, une me bok sa shok. Dogo se e myta. E myta. Që ku e myta. Ha, kape.
Dog eyes will kill you, Piabon. Po unë e ku me t'myt, ashtu shtu unë e ku me t'myt, po se po asi ish. Po, policia. Po dhe tash, po, policia, na arrest... Dogo se na arreston neve, a na arreston e jo s'po t'i ku maru. Police freeze, po, na arreston shok. Don't move, don't move. Ok. Ka shëmbur t'jena. A e nëmbur? Po, më pykje kjo. Një me kjo në nëzër neve, kjo policia, me njerë në nëzër viktuj. Që këtu u posej tash... A, ok, mision komplit, edhe këtu u po shok. Tash s'po di ku jena. Tea, a po shkëm me mërë në jarë? Duhet me po... Ka edhe armë këtu, ka edhe të njerë duhet me kry misioni, atëre me mëritam. Ha, që u qupi gjumi. A ka fejt gjumë, a s'ka fejt s'po di, o të më qupi gjumi. Më shka? Enter. Ha. Lëm pak kluj, a man? A, më burgi jena? Qëpar burgi? A, ma icën. Pas kemi edhe tesha mundu. Vesh. Es, sleep. Oke, jo apartment. Do të e pas kemi me flight, kemi... Freeze këtu, me pi, diçka, hajde opim. Pa pi, diçka. Hajde. O, pe pim. Topin me preke kena mapën, shok, që mapën, qëfar mapi kemi. Da jam. Okej, që pe pim. A përshka me ble me i blues? Prit një, me njerë tesha me ble ju, su shoku ke me rak. U, e pas ka dhe vecine këtu, hajde ta këshima mu një ako diçka. Ha. Me rak qëni. Aaaa, shkobën këtu. Pe bon qishën. Nevojën e vogël shok pe bon. Loj e mirë po ka? E mirë e. Okej, pa thët 1000 diçka metra me shku, për na... 1000 diçka? A, qëtë panesa po ka që kjo shok? 1000 diçka? Që ja nisëm edhe jashtë me dalë. Get your bike from the parking garage. 1000 diçka? E pas kanë motorin. A, duhet njerë me këto me folë bërë. Më zëmë fisha këra motor. Motor pas kemi, valla motor. Hajde enter. Që e pas kemi. Yeah! There you go! Wow! Sa këmë dit! Ka dole? Qështu këmë thënë shok munëm edhe me vozit kjera, munë motora, sene, vene, këtë qështu. Bicikleta. Mene shatë tonë. Oh, po, po, po. Hold space to emergency. Oh! Qështu shok, a pështu qështu shok? Gëta gjashin shok kanë menu me bon Tokyo, do me thënë Sheri që tynve, a pëshe kjera që shpovin kënej? Këtë në Europë kjera që shkojnë kënej? A kënej vinë kjerat në Kinë, do me thënë Japoni, në Kina, ka së në të kënë. Që tash së pëdi misioni rrëdhës ku ka mu kry? Da ja, da ja që sa mu në gjatë famë, në të. Ljeni rrëdhë famë, o, së pëdi ku o misioni një të kështire? Da ja, a ka këtu fitness? Duhet me pas, qëtu më dohet ashtë? Po që aty? Misioni rrëdhës o që aty më dohet që? Sa fort po e tjera, ta mam zonin e kanë bët motorit. Qere, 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 qere. A të pëlqeni su? E lem shkoj. Loj e mirë shok, perfekt loj. Lem shkoj. Po dhe të me shku tash majtas? Goram. Oooo! Rrasa. Aaaa. Alarmi. Me zorë po këthejët, shoki. Ok, ta që kena në djadhë. Dheja për më lesh në i lej. Shka po këthejët me në kështu. Shumë zorë po këthejët, shoki. Qa ashtu, hajde. Po i majtas edhe djadhëtas. Qe ku erdhëm, shoki. Hajde ta këqyrim ta shka po ndohës. Ha, qe kjo. Shukion. Boja, skip. Me këtë shukin të një atakun burg. Ja bërna skip. Oh! Oh, kjeri. Ti po vëzit isha? Po. Na Luiso, prit do të mu. Drive to the warehouse. E këthëm ti anë e dhe unë po vëzit i. Aj, këllam. Oh, ka dalje. Kena shku gazin. Oh. Me fillim shok qëfar ndeshje në ato boje. Gjam. Ka dalje, Luiso. A të shkoj? Koga është pak zorë me vozit. Sikur të ajo loja Watch Dogs-i që është ju këmë thonë, që këmë pas lujtë moti, edhe aty s'komë pas mujtë. Au, zorë shumë me vozit që.
Interesant në kinë që shani, qëre kjera ka po vinë që shpo shkojnë. Da ja, nëse ke qito të lërë dyshin. O! U bona në të ishin. Da ja, ke qito të lërë dyshin. Po. A ka dola? Se ki pa. U mëre kumë pa. Ani që shpo vikë se a ka dola? Loa, demo ka dola, komplet loja jo, alo. U ka me dola këtë loja, kena me lytë bashka, në? A tu të shme lytë? A kumë fëm bosë jam? A ti bosë, ja? A të kalzoj kur del loja ta vam, të kalzoj atu të shem. Që shok erdhen të këta gangsterat? Gangster? Ta është së përdi që ka ndohë që këta trafikan drogeve, siguri drogon të e asi. Drog? Shka do të më thëm drog? Ha! Porre jem. Hajde. Da shka do të më thëm drog? Far muskuj që kryje, po une, a një shka të boj, o pis. Spedinta kush jo une? Jusova, po spedinta? Po. Kush qarë mu i të kilu? Na, na, fë, fë mërë. Kuku. Ku. Ta kopi, pritë ta kopi. Hajde, ta qoj ati e të konda bordo të. Hajde. Me fë, apo? A më gjyët me fë? Ha, që. Op, hajtë i në mërë aty më bërë. A më gjyët me fë? Hode, qyët ta qesë dhe këtu. Ku. Oh, e ka zonë rima e. Ija theva, krahin shë. Krahin ija theva, hajde ta që te këtu. Paketa. Jo, këtu flutra, jo, paket kokë. Oh, paket me gjoma. Ha, apenini shë kështë këtë. Lema, lema. Ha, o, lema, ba. Hajde, su, vre. Re, iq më sonaj. Që tja gjokin për gojës që tja. Që ashtu. Bënja stili kikiriku. Kikir, o, oh, o me fër. O, oh. O, la, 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 la. Bravo Yusuf, ma i fort je. Qeshak, let's get him. Oooo, oh, kanar në eksi. Do di da de. Hajde. A ti ndimoj pak. A ndimoj pak. Da ja. Jo se i mysi vetur e këta. Malush mu me qatë në sarkitani? Po, ka dalje. Da ja, malush mu qatë në sarkit. Bash ma të zosh min ti bedusha? Po. Pritani ta rejon e këto me sarkit. Ti mas neja to. Hajde, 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 re, tja mare, prit tja mare, sakitë. Rë. Ti ka mi boje, kuku, kuku. Pse mëre e shovi? O. U thyë. U thyë? Po. A, u shtramu shë, këtu im shu, u shtramu e. Haj, dhe mu male qa, qa. Kosh, në kosh. Ja rosa, kosh. Së mujnë kosh në qi. Po, po, mujnë. Goku! Da e lema një mu! Lema a malosh! Po mbrojt dhe ky! Da e a malosh një mu! Po po talo, vetëm prit ti mi që një dy, ti një talo! Ku... A po malosh në një? Së s'ma la një? A s'pas ka mua? Po shka s'ma la? Ha, u qëll! Shka s'ma la bëdoja? S'ta ljashte? O, duhet me njek! Ketchup dhe... Cargo 1. Shka s'po malojsh? Qa tërki me malon mu? Ani. Oh, kuma ti jasiva, krejti. Qërë shok sa fort edhe aksion paska me një këto. Se L da... shift. Ha! Daja se unë e dërshte me gjithë nuj. Ka dolje? Aaaa, po duka pedita shkao, që ku? O, ka dalje. Ta është pedi shka duhet me bo. O, tri kjera e, qërë, ku? O, po mëshin mi shtyp ta kështu me shift. Hajde, Ja, smush. Po, qysh smush. Qysh smush, a përshë shka bëjë bëjë, su? Me shka me space, a? E di une me shka. Me space. He, ka dalje, mo, jo me space, jo. Qërë, ku? Më shka Yusuf, dhe? Më space. O, më shka. Më shift dhe? Më shift. Po. Ka dole? Shumë kjerave mu kanë ljerë. Kuku. Qysh pi prish i kjera dhe interesant, qysh pe bon shoferi mirë, koka? Koka? Ma e fort, koka. Aaaa. Qaj edhe këto koke prisha? Qaj bes po nëllet? Cargo 1. Cargo 1? Hajde ka po shkojsh? Aaaa. Vëm po këthejet, pisi.
Oh, cum e zon, cum e ta shtyp krejt motorin. Qe zuna? Da e leva mu, thamë. Po ik mërë ky? Edhe njerë du të mjam shua dhe a i shkon papa Amerikano. Mu ma dosh. Hajde që ose del pi kjetë me rejt talo ti. Hajde bre edhe pak. Aaaa, jam shova. Qe? Sa veta jam? Arqyra ma po qot pi kjeri? Sa veta jam dhe? Zdi. Aaaa, kena mi vjell dishka. We got them. Do më thoni pas kemi marrë dishka ka posa aty mrenes, po dishka janë atë. Ha, po ikim ta shumë dobet, ha? Ha, po ikim. Kuku. Vesë mërë ma shpejt? Një gjithë mërë gasë, shka e kena bo kjeri, ne kena shtypë në tona onë shok. Mërë dhe e sën tjetër. Oh, policia. Policia durt na... O, më të kërë kunga. Aji, pa lidhje, sa thash e kryu misionin policia. Polist e flisht jojnë këtu shok. Ta polist jojnë të flisht, hajt ta presim edhe ti më shojnë atë. Hajde. Shift. Hajde, rria ty. Dhe qot pikirit. O, alo po vigana. Sa thash mu qu pikirit aji na me ik, aji erdi me një. A, u, sa po duka me ik. Qysh kena me ik ish se ti. O. Dua. Ajde, ajde, që pa folin, as për mori veshë pa folin bile, ajde, ajde. As për para që, eh, ti prishi që ashtu. Eh, më do këtë pështum, eh. O, më rrasën, që pështum shok. Po duka me kritnike policijas për me vazhdo. Zbon njerë me këto do t'ju sup me shu se i kena paketat me. Qe 500 metra, 500 metra 400 tash 400 Anon Anon 200 Sa mirë po, ka njerë po këthejat mirë shok, ka njerë t'keq. Vëtëm ja marim dorën edhe kësaj. Tret, erdhëm shok. Tash t'ak qym qka po ndohë. Nëse rejën mund dojsh. Nëse rejën t'lo t'ju Jusuf. Don't worry, I'll take them. Që, a e në nakë? Po, na e nakë kjo, Jusuf, në jakë një të kaltët. Më në spejtë. Po, kry, pëse e ke? Në vata. Oke, shok, që e ku kry edhe kjo misioni. Ma mërë menja se... Ju ka përgjër. Më sarëve me vë like, share, comment, subscribe, share në video në ajshëm. Video në arshme, më puq e keni trade upgrades. Po mu ishim edhe upgrade me bëshok, ha? Po. Do thënë upgrade u bo. Super, super shok. Okej, shok, ma i mesu ka përqy. Mos arën me bo like, share, comment, subscribe edhe shihemi në video në rrës. Ta vjerim që të motorin këtë ta vjerim. Ta vjerim. Po. Po mu ishim e vjetë dhe kjerë. Pi ta marim një kjerë një ta provojnë. Dalja më ta mu t'i bëna njëri. Zbonë, gjyna njëzit. A mu ina me vjetë që të kjerë? Po. Dalja më lësht një loj. Ky faralari paska, jo, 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 jo. Da jam ma lështi një lën, më një asim me më një njëre. Sa fort ko ka me vozit kerej. Da jam një njëre, jam ma lësht me mit. Op, u rasa. Da jam një njëre, jam ma lësht me mit. O, dull. Se mërë dull. Okej, shok. O, prim. Shemi në videon e radhës. Shka u dush me po? Ta mi ti një njëre. Po, gjej mërë njëre se gjina. Ispo me një gjina me. Ku kime gjithat njëri tash nota o s'ka? Qe? Ha, ooo, më shoja! Fërë unë një në boj. Po policia. Ode... Ku? Kytë në... Në hekra. Ajde. Qeshër, Jusuf i e myti një njerit mirë që s'pona bon kur gjoj, Jusuf i e myti. Oke, shok, shemi një video në radhës, Jusuf, në puq që e kanë.